Presidenca e Republikës së Kosovës ka reaguar në njoftim zyrtar, duke shprehur indignatën për deklaratat e papranueshme të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut në lidhje me incidentin në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit. Gjithashtu, presidenca ka sulmuar edhe mediat e Maqedonisë së Veriut, që sipas tyre po zhvillojnë propagandë kundër Kosovës, ku Osmanit ju kërkua kontroll në telefonin e saj personal në aeroport, kërkesë që ajo e refuzoi. Sipas tyre, në vend që ministria të kërkoi falje, ka tentuar të arsyetoj situatën e ndodhur që bie ndesh rregullave, ndërsa më herët sot aeroporti i Shkupit pranoi se urdhri ishte dhënë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Në 10 pikat kryesore, presidenca ka sqaruar situatën e ndodhur, ku ndërto shprehet se është skandaloz fakti që kanë pretenduar se në telefonin dhe çantën e Osmanit mund të fshihej diçka dyshimt.